Besimtarët e krishterë ortodoks festojnë sot të lindjen e krishtit. Në të gjithë tempojt kishtarë të kishës ortodokse të Macedonis, unë bajtë liturgji fetare, por kryesore e ishtë ajo e shën Vasilit të madhë. Në kishën shën Klimenti Ohri, ka i peshkvi Ohri dhe i Macedonis Zotri Stefani. Presidenti Stevo Pindarovski, kërëj kuvendit e letë dhe kërëj ministri Dimitar Kovacevski dërguan me sanë për pache dhe begati. Feste e madhe e kryshteri kryshtindjes dërgon mesajin e bashkimit dhe unitetit. Vetëm gëzimi i përbashkët është gëzim dhe vetëm lumëturie e përbashkët është lumëturi, prandaj të bashkuar. Me hapa vendimtar të vazhdojmë më rrugon drejtë sëmirës e përbashkët, u shpre Dimitar Kovacevski, krye minister. Krye opozitës së Ristian Mitzkoski dërgoj mesajin e unitetit, por duke thënë që e nuk vlen dhe për ndryshimet kushtetuese. Kjo festë është gjenesit të gjitha festave kishtare, përshkak se me lindje në krishtit, logaritet edhe fjidhimi e rësëre. Në fund të djetorit, Patriarku Ekumenikë Bartolomeo botoj letrën e krishtlindjes në gjuën maj për erë të parë në histori, pasi më nëndë maj të vitit të kaluar, sinodi i sheti Patriarkanës Ekumenike, i kryesuar nga Patriarku Bartolomeo, vendosit e heqë skizmën e gja që ishtë imponuar i peshkëvisë se lashtë të orit, gjegjësish njohur hierarkin kishtare të i peshkvit Stefan si kanonike dhe të vlefshme në botën panortodokse dhe duke vendosur bërsi kanonike e liturgjike me të.